Ndodhen pa kilometra larg rrugës së kombit, por mungesa e investimeve i ka lënë në hares fshatrat e mirëdites. Infrastruktura rrugore është shqetësimi kryesor për 1600 banorët të fshatrave, Munaz, Rëja e Velës dhe Rëja e Zez. Segmenti rrugor që i lidh me autostradën me fshatrat është tërësisht i amortizuar, ndërsa lëvizja vështirësohet edhe nga rrëshqitja dherave. 7 kilometra, ku janë 1600 banorë që banin këtë vend. Presim nga shteti, kena prit dhe presim prap, sot e kësaj dita ata nuk na marrin konsiderat. Vetëm ministrinë me policinë vinë, ke prej dritat në burg, laj taksat se për nëjushe ke venin në burg. Na kërkojmë për këtë rrugë që shtetit ketë mëshirë për ne. Po kriteri bashkisë aktuali që është i në rezideta, na ka thënë që unë ta kam punë të kryme. Asgjën sa bon, asgjën nuk është bon, asgjën nuk e bon. Edhe kur bëhet një herë me mërëjt i bëhet veqera se fushatësh. Premtimi i ka qenë se të bëhet me asfalt i kësaj rrugë. Për shkurt të po e bëjnë pa banush në zonën, ma mirë, po t'i bjem kështu muhabetit. Po lagohen njerëzit. Po higi njerëzit. Problem në këto fshatra, mbetet dhe mungesa e energjisë elektrike. Banorët thonë se ndërprerjet e energjisë janë të vazhdueshme për shkak të amortizimit të rrjetit, në të cilin nuk është investuar prej dekadash. Nuk ka energji elektrike, këtu nuk punojnë frigorifera, nuk punojnë lavatrisë, nuk punojnë asgjë gjë, nga që kam qenë edhe vetë si kryetar fshati, kam qenë personalisht te drejtori elektrikut. Më ka premtuar se do të riparojmë çka kemi mundësi, do të sjellim të riparojmë telat, se telat kanë 40 vjet aty që janë shumë të amortizuar. Sa herë frynë një herë kputën bien poshtë dhe vetëm me banorët e fshatit dalim e i lidhim. To ka dal fare, kështu kanë dalë kanë shkuar njerëz ditë. Janë dhe pla, ka dhe plesh. A u vaki, e se me pare, e s'kën ku përndenë, me një hikin dhe dalë në shkenë. Këta fshatra të mirëdites me pejzazh piktoresk, janë një mundësi e mirë dhe për zhvillimin e turizmit malor, por mungesa e investimeve jo vetëm e pengon turizmin, por ka bërë që banorët të shpërngulen masivisht drejt zonave urbane.